Rikthehemi këtu bashkë në studion, ndoqë materialin e përgatitur nga gazetari i Deskut Informativ Unitet Berisha. Tani ka ardhur koha për bisedën në studio. Unë paralajmërova që do të flasim pikërisht për këtë dukuri, nëse mund ta quajmë, nga pasionimi i madh deri në fiksimi personazheve publik të të gjitha sferave. Me sot në studio diskutojmë pikërisht për këtë temë me avokatin Tom Gashi dhe me psikologën Antigona Çediu, Çena Çediu. Po? Çena Çediu, në rregull. Përshëndetje, faleminderit që jeni në studio. Gjithmonë kur janë dy mbiem na pak sa është nga tani. Po, diskutojmë çështjen e mbiem. Tu më arë, ta e po që asë me pa di. Vita, thash, qysh i bjen kjo, ajde, në dhe ma dha një sarem kështu të mirë dhe të shkurt. Qëfar sarimi dhe? Thash, unë gjithmonë Nina, identiteti jam jam Çenaj, e se i dio, i kom fmit, mbja më në se i dio, kështu që duna me marë dhe ata përshka fmire. Në përshë doktoreshat gjithmonë mësojnë një shka. Po e vërtet, e vërtet. Do të flasim për një temë e cila jo shumë shpesh mbasi diskutohet, por është shumë prezente sidomos tek të rinjt, të cilët pasionohen deri në fiksim ndaj personazheve publik, deri te figurat mbase politike, tek figurat e reality show të ndryshme, pastaj këngëtar, aktorë, sferave të ndryshme, deri edhe ata që bëhen të njohur prej rrjeteve sociale, kanë një fiksim dhe një pasion shumë të madh. Por nisi me ty psikologët tregon pak se si e përshkruan këtë dukuri. Po shtë ajo, gjithmonë figurat publike idealizohen, mendojnë që ata jo njerës të paprekshëm, jo njerës kështo e ashtu, varse shprej se cilët person që shekohen mendin vetë një person ideal. Kështu që njerëzit e thjesht mendojnë që ata janë njerëz të mbi natyrshëm në herë, ose gjithçka mendohet për ta. Super njerëz, a? Super njerëz. Kështu që gjithmonë tentohet nasha në herë identifikohen për mes tyne, sidomos moshën adoleshencës, ata në herë shërbejnë si inspirim për tritë, po edhe për moshat e tjera, pse jo në herë i përshtaten karakteret edhe knaqen, veshtu i panë, televizion ja apë ndjenjën e lumëturis, si kur jo njoft personalisht, me bo me u taku në rrugë, po. Dhe më thonë, egzaltohen edhe lumëturohen pa masë, kështu që funditës janë emocionet bukra. E vërtet, mund të diskutojmë pak mi uve këtë material që ndoqëm për mërgjimtare iniciativën e ti që për të pasur në oborën e ti shtatorën e kryeministit Kurti. Si e spjeganim base deri në këtë pikë? Nëherë këto të i kalojnë ato normalet, ato pëlqimet normale, kalojnë në idhuj masane i personajet, përshka këse i duke që për përfarësën personin, jemi rritë pak edhe me që se i dekë, shu historikisht na e kemi ngritë pa mas figurën e Skënderbeut, nuk po du me minimizu në as pak, po që të gjitha figurat historikisht kemi tendencen me i rritë, ka pak edhe me izmadhu kështo. Nëse në kujtohet si fmi, kur na falqin për këto figurat historike, kisha përshtypjen që ata kanë qenë të mbinatër shumë, do me thonë, qatë shumë që i kemi idealizu, po. Kështu që edhe kjo, në herë njerëzit e shprejnë edhe për së gjallë, se shumicën e kohës masit vdes një person, e vërtet, këtë edhe thashtë. E vlerësojnë qatë shumë, po ndodhë dhe kështu që me mbi vlerësu. Si pas me e super normale, që ne të kemi faktikisht idhull tonë, doktoresha e tha, sa i përket të Gjergj Kastriotit Skënderbeut, besoj që ne asë nuk mund të heqim prej ti se nuk duhet edhe s'mundemi, e asë kemi shka me shtu. Nëse ne nuk ishmi qenë pasars të Gjergj Kastriotit, apo nëse ajse kishë bojt luftën që ka bo kunder një emperie turke, që faktikisht dhjetë sa ka qenë fuqia e saj, dhe që ka rezistu më tepër se 25 vjetë, na nuk ishmi shqiptarë. Nështë ta na do të flisë një krisisht një gjuhë tjetër, do të ishme një këmë tjetër, por jo shqiptarë. Por pastaj, pas ti, besej që vjetë nën Tereza, që e kemi shenjtore në tonë, cilë krejtë botë e respektan atë, dhe besej që pa marë për asysh që nëse ata i shofëmi si idhull, apo si idhull tanë, me thonë gjuhë më thjishtë, nuk është asë gjëtë damshme, por është krisisht normale. Nërsa sa i përket aspekteve politike, aty mund të ketë dhe të prime caktuara, herë që e idealizojnë diken një presë politik, një udhëheqë shtetërora, për qëfarë dhe që tjetë, po ka të dhe prizmat të inatëve ndaj tjirëve, duke pretendu se kjo është maj mirë, e ata tjirët nuk albo kome ditë sa punë të mira. Po shtatore në kryeministit Kurti në oborin? Jo, për shtatore pa ma vonë. E sa i përket kështu idhujtëve të muzikës, po sa qështë të sportit, është tepër pozitive, sepse ajo në zidë të të një aktivitet, prizmin tem gjë që nuk ka asë gjithë keqe, për është e kundrëta. Paramenohë ne si kur gjithë të i shumë njëjtë. Dhe të kushdo që miret me sport, për shumë unë një marrë me sport shumë maherët ka qenë karate, edhe që ne në atë kohë do thëtë, unë për dhe të tjërë, kemi pa filmat atyre që i kemi adhuru, ndoshta 10 herë. Dhe të ka pasë dhe imitime, se ka qenë moshë akritësisht tjetër moshë e rej,
por nuk kam dhuvat gje e keqe, dhe të si pas me, kritikisht është pozitive. Ajo arsyeja tjetër që përdo me ekstreme, mës me ndryshu temën tona, ajo është kritikisht tjetër, nëse dikush adhruan diken, i cili ka prirje për të keq, ka prirje për, temi kështu, akte terroriste. Që mbasë është shambulli mirë. Po, ajo është katastrofë, sepse atëherë ato vetëm nëse bën ti një idhull të tillë, i cili vetëm shkatron, vetëm krijon situata tepër trona, atëherë mund thjesht të nxitesh prej tij dhe të bësh një ICI. Kështu e përshkruani. Kështu besoj. Për shtatorën? Shumë mirë ka bëu kjo me shtatore, edhe ka dhënë faktikisht sqarimet e veta, duke që kjo është një bashkë kombas Ioni, i cili jeton në Spanjë, sa e pashun, për më tepër se 25 vite dhe thjesht e ka bërë një shtatore për qef vetin, shpinë e vetë, të thotë në pronën e vetë, duke që ka sjellë edhe krejt biznesin që ka atje, edhe që ky beson që vetëm me Albin Kurtin mund bëhë ndryshime, sepse ka artu, të thotë pas 25 vjetëve që të, si pas ti, apo unë kështu e kom kuptu që ka qeni dëshprum, edhe që tani faktikisht për shes i shpresin e fundit. Deklarimi i tij për mua ka qenë shumë interesant që kam parë në media, ndoshta në televizionin e juaj, ku deklaron që nëse dëshpërohet edhe me Albin Kurtin, pilen krejt këto, piqet shitje, po kthehet prapë atje ku jeton. Duke qenë shumë interesant, do të thotë që e thrasin me një emërtim krejt tjetër, sepse makinat i ka krejt me regjistrime të Polonisë, edhe pse me Polonin s'diu na e lidh në sana jo, por faktikisht Spanja duket që ka qenë ajo, do të thotë ai shtet që ka mundsuar të të mira materiale dhe që ai përfundimisht është përcaktuar që ta bëjë një statuj me një çmim jo dhe as shtrejt dhe ka përqet vetin. Nuk është atë doktoresha që e tha, do të thotë unë kam respekt ndaj punës saj, ndaj atë që ajo profeson si psikologe, por besoj që ne kemi bë statujën më të vlefshme të personit gjallë, edhe i kemi disa, por më e vlefshme është e Bill Clintonit. Dhe dim për shkakun sa ka qenë ajo situatë, edhe pse është çështje artistëve për me vlerësu sa është ajo adekuate, tek sheshi Bill Clinton në Prishtinë që e kemi, mirë po, prizmin tim ka qenë super mirë që edhe ai ta sheh, do thotë për zgjalli se sa na e vlerësojmë. Dhe ka qenë një situatë ku kam qenë në prezent aty, do thotë kur ka ardhur, do thotë në themi kështu në hapjen apo në përurimin e kësaj statuje të tij, përmendore së tij, faktikisht e ka qenë dhe ndërkohë do thotë që i qënë porosi me dorë kështu, gruës ti, Hillary, edhe aspekti që thotë për zgjalli ma kanë bo, po aty shumë afër është edhe një lokal. Po, që shëpti, shëpti, Hillary. Do thotë, kemi në kushtimisht me thonë, nonën e djathë, Bill Clinton, nuk janë shumë largë njëri tjetër. Edhe nonën e majtë lokalit, diku një 15 metra, po, që është Hillary, dhe për ne shqiptarët është, do thotë, shenë falenderimi, se na lokalit mujmi qujtë qysh dojmë, po është shenë shumë falenderimi dhe shumë pozitive. Pastaj e kemi faktikisht të përmendore, të themi kështu, të Madeleine Albright, ku po ashtu kam qenë prezent, jo veçon, kanë qenë mija, qindra mija qytetarë që kemi pa, do thotë diri sa ja ka qenë gjallë, edhe është një shprehje mirënjohje, se s'është me rëndësi sa ato kushtojnë, do thotë po është me rëndësi që për gjallë, me pa që na sa do pak, po ju falenderohemi, sepse pa ta, beso që nuk shmi qenë të lirë. Edhe kontributi i tyre, dhe adhurimin ndaj tyne është një cilësi që ne shqiptarët e kemi, na nuk duhet me falendru veç kur jemi në zërë, sepse në vitin 1998 dhe 99 tanë jemi lutë, dikush kush ka qenë besimtari është lutë Zotit, dikush kur ka besur në diçka tjetër që i bjen dihma e Amerikës, dihma faktikisht e Shqipëris, por në krye edhe me ushtrinë shqiptarët Kosovës, që ja ka qenë lutja kryesore që një herë për gjithmonë të qlirohemi dhe ju kujtohet, të jesë shumë majri se unë dhe se doktoresha, ne atër kemi protestu në kërkimin e komeve të bashkume, pastaj të NATO-s, dhe fatmirësisht ndodhi faktikisht që ishte sulmi i NATO-s dhe i forcave sërbe, dhe i forcave okupuse të Sërbis, dhe për ati dhullin e dy që thash pas Gjergj Kastriotit në Tereza, unë nuk di pse në televizionet Kosovës nuk shfaqet aja, shumë rralla, po kemi një pamje që është një incizem, ku Bill Clinton, cilësin e presidentit të shteteve të bashkura të Amerikës, diri sa kemi qenë të okupuar, duke që ka qenë viti 1998, apo aty pari, që i premtan që në mandatin e ti do të zidhë që është jenë e Kosovës kuptimin që ajse thatë direkt që pëthamon, që do të bëjt gjithë shka që Kosova të qlirohet. Edhe ma vonë i keni deklarimet publike të Bill Clintonit, cilësin e presidentit të shtetit më të fuqishëm të botës, të Amerikës, ku thotë që unë jam menet ndaj nën Terezës e kryva. Kështu që i bje i dhullë pozitiv, është shumë pozitiv e mi pas. E këta negativ mundësisht është thjeshtë, ose mos ti ketë askush, apo që ti jenë sama minimal. E këtë aspekt duat të kemë dhanën profesionalit të doktoreshës për të shembu jo të mirë që janë
pse ndikon që ti kemi idhuj, ndoshta dhe avokati tha dhe ata që bëjnë krime mbasi i kemi idhë, është mënyra se si ndërtohemi, a është pak edhe mënyra se sa flasim me prindrit kur jemi më shumë 3, 14, 15, zakonisht kjo periudhë është ku i idealizojmë ata që mbasi nuk duhet idealizuar. Po, duhet me pas shumë kujdes personat, sidomos personat publik, çka prezantohet në media, sidomos edhe në rrjetet sociale. Moshat e reja, ata akoma nuk e kanë formuar identitetin e vet, janë në krijim të vetes vet, edhe janë të marrë shembuj prej botës jashtme, prej asaj çka shohin, prej asaj çka jetojnë. E fatkesisht influenca aty është shumë e madhe. Influenca, për shembull, e idhujt këngëtarët, për shembull, me klipet e tyre ku promovojnë drogat. Nëse e marrim shembull, janë idhuj negativ për tritë, sepse ata mendojnë që kjo është në trend edhe filan këngëtari ka bu këto, duhet me bu edhe. Duhet me imitu. Duhet me imitu. Duhet thënë, ata imitojnë sjelljet. Tu mendu që për mes sjelljes ata tregojnë sa të rritun janë, sa të pushtetshëm janë, që janë dikushi, mendojnë që e kanë gjetë vetën në rrugë. Realisht, ata ende nuk janë pjekë edhe nuk janë formu sa duhet për me ditë me zgjidh rrugën e duhur. Pastaj edhe artisti, problemet me një artist tjetër, ndonë edhe grupet adhuruesve dhe fansave, pastaj edhe ata kanë probleme me vetë. Kemi pasur shumë raste që janë gjuajtur dhe me armë, edhe kanë pasur përleshje fizike, pikërisht nga ajo se çfarë prezantojnë dhe çfarë japin adhuruesve. Ndikimi është shumë i madh. Ndikimi, sidomos po tham te moshat e reja, është ndikimi jashtëzakonisht i madh. Dje për shembull, dëgjojsha disa tri që ishte dita e të dashuruarve, thoshte nuk duhet me festu Shën Valentinin se Feru ka thonë nuk është feste jone. Domethënë deri në këtë nivel në këtë shkon ajo. Janë influenca impaktit. Po, patjetër. Domethënë derisa aty të ndërhyjnë në jetën direkt në jetën tonë edhe madje edhe ato personale dhe intime. Po cilë kishë me qenë ndoshta një shembull ose një këshill mbase edhe prindërve dhe çfarë duhet idealizojmë, çfarë duhet kemi parasysh? Avokati më dhanë ata që kanë dhënë kontribut shumë më për vendin thjesht, për. Po, shumë e thjesht nëse lehen. A thjesht personave negativ që dërgojnë energji negative mos mi publiku, do thotë mos mi dhon hapësinë të publicitetit. Po sot me digitalizimin e medias është e pamundur. Po, po, jo, është e mundur shumë se për shembull tash mos lejohet me thon me emra. Është e mundur, figura, po, është bëhe pamundur po, figura, për shkak të rrjeteve sociale, po. Pa e mund me promovu vetveten, po ndryshe është kur dikush e thirr dikën thjesht një person tepër problematik, edhe pastaj prej një anonimusi e krijon do thotë një ideal ku personat saktum të moshave të reja e imitojnë. Ata që e thamë doktor Resha, dhe thëtë na, ju kemi dhonë hapsin se cilit me thonë, jo, duhet me festu vitin e ri, jo, s'duhet me festu vitin e ri, po posa që është, jo, negativ ata që thojnë ndryshë, dhe thëtë që na nuk mundemi me qenë krejtë në kundrështim me, me parimet normale, që janë se gjithë bota i festanë, dhe thëtë, dhe pas ta japin publicitet që aqë madhë dikuj që thëtë krejtë kundrëtën. Dhe mund, sikur me qenë, shka do që i thu ti, me qenë kontra, me qenë dishka kundrë. Së dështë e pamundur me kontrolu, për shka këse një person i tijil futët në TikTok, edhe aty ka me mira tri, me mira tri që e ndjekin, edhe mandej, këta personazhe duken edhe interesant. Çdo personazh që devijon pak prej asaj normalitetit që na jemi mësuar me po, përbën sensacion. Përbën sensacion, duket më interesant edhe të tërheqme po. Kështu që merr gjithmonë shumë vjuza, shumë klikime marrin këta persona. Ose rrjetet sociale kanë zbejë dhe shikimin e televizorit në përshtypjet tona, kështu që është e pamundur me ikë një shembull i keq sepse platformat online sot ta ofrojnë. Mbase jo vetëm mundet më minimizu, nështë ajo mi i krejtësisht, po më minimizu një kontrol, po. Një kontrol më këtyt e pytja e shpendit, po. Nështë një kontrol i prindve ma e madhe. Këtë në basë është piknisjat. Fatkesisht, po. Kur si shtet dështojmë në herë me imbrojt, se është edhe obligim i shtetit përveç i familjes me imbrojt rinin, prej krejt gjanave negative të i shkollës edhe të më thënë institucioneve, të fillu prej institucionit familjes, kur këto halka tjera dështojnë, atëheri metet bara me thënë familjes që me kontrolu sa ko kalojnë në rrjetet sociale, që ka shikojnë ata në rrjetet sociale, me majtë angazhum me aktivitete qoftë fizike, qoftë aktivitetet muzikës, sportit, fëmijët që ata mësë me pas kohën e mjaftushme për me pa qka ata dojnë edhe këto dukurit negative. Për të rikëtuje vetëm pas pak në temë, do a di ju, kur t'jeni qenë tri, keni pasur dika, që ka pasur një influencë, një pak shumë të madhë? Fashun, varet kush. Hajde. Unë t'folja për qëfar sporti merësh, dhe të. Në atë ku ka qenë shumë i popularizu më Bruce Lee, edhe okay. I qili ka qenë, dhe të të edhe, themi kështu i aty në arteve marciale të karates, do të të ka qenë një idol, por sa unë kom pa, do të të edhe filmat e ti kanë qu energji pozitive,
sepse gjithmonë kanë qenë do të filmat krijuar të tillë, saqë kushdo që e ka pa, nuk ka qenë aty me imitu, se ka pas edhe imitime, ka pas imitime që i kanë bëdhën e vetë, në atë kohë, po ideja është që ato filma nuk kanë pas energji negative, për kanë qute dishka pozitive, dhe ai do të me ato, me atë mënyrën e vetë, sensacionale, ka qenë do të një i dizajnum, që të bëhet i dali miliona njerëzve, po sa që është atyre që janë marrë me atë sporte, por jo në aspekt negativ, por prizme në tim ka qenë krejtësisht pozitive. Masë stimulim për aktivitet fizik. Kjetë për shumë për futbol. Në atë kohë ka qenë Pele. Tash kemi plët futbolista, po s'paku dy janë andë shumë të mirë, të tonë për mua është Messi maj mirë. Unë kur gjallë se kom pa atë, po në kuptimin e lojnave që i bënë, besoj që është okej. Edhe në se cilin sport që mere, dikush e ka një ideal edhe niset rrugës ti, sa arrin është çështje tjetër. Ndërsa sa i përket muzikës, sa në besoj që na shqiptarët kemi shumë, kemi kështu, po sa qërit vajzat të cilat e kanë tregu në gjithë botën, sa janë të mira, sa janë tafta që i dëgjën e gjithë botën. Në artë kemi shambuj shumë të mirë, faktikisht. Po, sot e kishmi faktikisht vizitën në Tiranë të sekretarit të shtetit të Amerikan, i cili e përmeni Dua Lipën dhe të tjerat, dhe tha që ndër tjerat dhe të për muziken e saj me emër dhe me mbi emër, pas ta i foli për persona, për shqiptar, që kanë edhe restorane për matë mirat në New York, dhe të thjesht nga bëri të ndihemi mirë, dhe aj faktikisht me ate që e tha, duke që ka dhe i dal shqiptar që i përmen, se nuk është qështje politike, po i përmen, duke dërgu mesajë pozitive për ne shqiptar që jemi të mirë pritur në Amerikë, dhe aj mori vetëm disa shembuj, mori për shembul edhe një zonje cilja është kryesuse, një prej kryesuseve shtetet e bashkurat Amerikës për inteligencën artificiale, dhe të t'i përmeni me emra dhe me mbi emra, gjë që janë i dol të dikujt. Po, a doktor e shumë? Dhe të emni jem, Antigona Qena, është vendosë në këtë aspekt, sepse prind e mi një farë mënyre kanë idealizu Antigonën, si një femër Antigona Qena që ka qenë gazetarë shumë e njoftën në atë kohë, edhe kanë idealizu që është një vajzë Antigona, dhe pse jemi Antigona Qena është antare familjes Qena, ku përkase dhe unë, po... Vjem në një ka pas dizajnume dhe okej. Po, kemi qenë të njëjtës familje, po e kanë idealizu dhe kanë pëlqy faktin që ajo një femër është bo qa që sukseshme dhe prindë e mi kanë dashë edhe unë një ditë mu bo si ajo. Ndë i moshën time ndështë Adelina Ismaili, në gjatë periudës luftës ka qenë ajo konga Avritët pa fajësia, ku na pa fund e kemi dëgju edhe kemi idealizu. E ka pasu shtrintime, do të bëj me Ibrahim Rugova. Po, Adelina Ismaili, pastaj dhe Leonora Jakubi, po. Janë këtu personaje të atoj kohë, sëtë ka Dua Lipa, ka Rita Ora. Dështë të maherët persona të artit kanë qenë më të pakt. Sëtë me digitalizimin e medjave, gjdo dy të një apë, thuaj se del dikusht, cilë njërësit e duan, dështë të maherët kanë qenë edhe më fështirë dhe me i taku, kanë qenë më pakt prekshëm. Adin sot është gjithë shka shumë e letë, me një follow në Instagram, në dëshme komuniku ma ata që të pelqene. Para 2-3 ditëve, po ata me një klienti, mua betha, të kompacit i e gjithë në televizion edhe ki kontakte me njerës që dolin televizion në media, a mund është bret lutë me ma gjithë numrin e tajnës diqysh. Okej, ka komet e tila, po? Nëse nga vyrë nëj numër të firëm ty, ha? Okej, jo shpendin, mo. Jo, mu jo në të dras të vëndë. Nga menojnë shpendin e thirë se i vinë krejtë këto, që nga ishte përgjigja. Thash, edhe me pas numrin e tajnës, nuk me veç me të adha numrin e tajnës, shko në Instagram edhe gjeje. Numrin e ka me folë, se ka me shpërvejsh. Sot pikrisht apo pak magjia kësaj me digitalizimin që është shumë e lehtë gjithçka, apo ka apo jo? Edhe nuk mendoj ashtu, po kur ma thanë çet form, po që nuk ka hub magjia, se akoma ata njerëz të tjerë që nuk, për shkakun që nuk mundem me pas një kontakt tillë. Nëse mund të pyet çfarë moshe i përkiste? 22. Në rregull. Okej. Mirë, pia fola. Okej. Po disa pat vet. Isha shumë kurioz se mos është konkurrente, edhe çata pat vet për moshën, sa vjet i pak 22. Mirë, se do të shohim drejt më kujtove ti thash me ja bëni surprizat ti djalit. Në emision të tetë. Okej. Un bëra një hulumtim sot gjatë ditës, sa i përket kësaj teme dhe më doli që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zakonisht njerëz viral në rrjetet sociale janë kreatorë të cilët pastaj i paguan edhe platforma në fjalë. Dhe me këtë rast, ata e bëjnë të pamundrën që të sjellin një kontent shumë të mirë, të pranueshëm për ndjekësit e tyre. Për dallim prej njerëzve në Kosovë dhe në Shqipëri, të cilën është mungesë kjo pjesë, pastaj bëhet nga çdo lloj forme që të arrihet një famë shumë e përkohshme. Përmendet edhe jo që pastaj live-et në TikTok janë një mënyrë shumë
nuk dua të shprehem keq në këtë formë, të cilët, po mundona të sqarojmë në mënyrë më të mirë të mundshme që bëjnë gjithçka ndoshta për disa ndjekës rrjete sociale dhe ata pikërisht janë shembull në këtë pjesë. Ku mendon që është problemi pikërisht te kjo shoqëria jonë? Pse nuk i ndjekim për shembull emisionet se mbasi edhe ne vetë si medium, si gazetar, kur trajtojmë tema që janë shumë të rëndësishme, marrin shumë pak klikime, sesa kur e kemi një personazh TikTok-u të ftuar. Jemi pak si shoqëni kaotike në përgjithësi në respektimin e disa rregullave dhe ligjeve. Ndoshta te ligjet ndihmojnë. Pas pak më kopi. Andeja për truk, ne e për ligje. Për shembull në Finland, një djal i ri i Kosovës që kishte bërë një video ku ka fol për dukuri të tilla të emigracionit, i gjithë komuniteti në farë mënyre e kishin përqesh. E kanë neglizhu edhe se kanë dashur për shkak se ai ka dal publikisht dhe ka fol diçka kundër një shteti. Edhe pse ai shtet e ka mirëprit familjen e tij që ka ardhur prej Kosovës atje dhe është thjell mirë me to, po disa vështirësi që ai ka hasë, thjesht i ka thënë publikisht edhe që si djali i ri pak i ka egzageru. E di që nana e tij ish shqetësuar shumë edhe tha nuk u dash me bose, un kam një pozitë mirë të punës, këtë njerëzit për rreth po më kryqëzohen çuditshëm. Domethënë kryqëzohesh prej komunitetit tënd të vogël, aty ku jeton, nëse bën sjellje të papërshtatshme. Kush prej neve merret me këtë dukurinë Kosovë, për shembull, sot duhet më të dalë me thonë çka të mtekët media, ndoshta dikush më përqesh, po jo deri në çato nivele sa ty me të mbyll disa dyrë që mos më ta leju me dalë me fol budallakia ose gjëra të cilat janë kot ose na erdhë kundër ligjit. Kështu që mendoj që edhe si shoqëri diçka mundem të bëjmë na drejtim. Ata e lajmërojnë policinë kur thotë dikush është e gjujt për vogun. Te na nuk jemi të mundur që të fol. Te na kur është dikon të vrap dikon se lajmërojnë policinë. Çashtu kemi arritur çasi fazë katastrofale. Mu vedisu se cili për vete me pa çka duhet dhe çka s'duhet, çka është e mirë dhe çka s'është e mirë. Ne ka avokati Tom Gashi me cilin do të diskutojmë pak pjesën e ligjeve, si tha doktoresha ku e ndam në gjysmë për profesionalen nga aspekti emocional dhe psikologjik, pastaj edhe tek ligjet si është këndështrimi kështu sa i përket. Ligjet faktikisht nuk ndalojnë asgjë në kuptimin derisa nuk e rrezikon dikën tjetër. Mundet se cili me paraqit themi publikisht çfarë mendon, por un po mendoj që nuk duhet më ju dhon hapsin personave negativ dhe posaçisht ata që e damtojnë vetveten, do të pas kishë damtojnë vetveten kuptimin që ti pjepni hapsin dhe ai prap se prap vazhdon me gjërat njëjta, e posaçisht kur të tjerë të imitojnë pastaj atë. Dhe mos më fol me emra, na kena pas do anonimusa, që një televizion, jo televizion i ujnë tjetër, do të e ka fut në një studio, edhe që ta shkri Kosova e një atë person, mirë për nuk i shkon gjithë 2-3 muaj me thonë kushtimesh, për thonë, po si shkon pak ma tepër se 6 muaj pak Homburg. Për shkak sa i tash dyqysh është indoktrinu me vetë vetën, të menun që aja është ashtu, që jo blenë tokë në hani, jo në qjele, jo dhodat gjona katastrofale. Dhe ata fëmit nuk e din që një televizion e sjellë për show, e sjellë thjesht për me paracit një figur pak ma ndryshe, po pastaj aj person dhe vjen krejtësisht, e personat të tjerë mujnë edhe me imitu, se imitimi i personave negativ, na kemi pas probleme shumë të mdoja, sa që për shkak të dikujt, dhe të duke paracitur idhuj të rajshëm, ne kemi pas faktikisht dërgimin, apo të themi kështu shkuarin e një piese relativisht madhe të rinis tonë, me luftu për luftat huja, ku një piese madhe kanë humbur jetën. Dhe të formimi i idhujve të rajshëm, negativ, që anë deri të vetë shkatrimi, përveç që ndikon pasaj të tjerë që në mënyrë recikluse, shka ke botë te bëjëdhonë. Si kur ty tash, për shamull, mund me të pas dikush idhull, dhe krejt është okej, se të shenë televizion, emisioni relaxus, krejt është okej, por nësa i timitën ty, është pozitive, po jo nëse imitën dikan, i cili për shamull del, gjur me armë, bën senat të ndryshme, pa kur far pasoja, dhe pas taj dikush tjetër, e imitën atë dhe përfundon me rast të i për tragik. Qështë të regullume me leqë kjo qështja e përdorjes së personave me probleme të shëndetit mendor për me marr viewsa, klikime, domethënë me shfaqje media, se kam parë shpesh njerëz që shihet qartë që kanë probleme të shëndetit mendor. Po kjo nuk është me ligje rregulluar kjo fare, do thotë po për ata thash që personin kur e sjell, edhe e din ti çfarë është, ti po çon porosi negative për shkak të me thonë disa klikimeve, disa përfitimeve, se pe paracet një person interesant. Edhe posaçisht në kohën që është
shqitojnë këta prime time, do të ku ka shikushmëri të madhe, atëre ndikimi ti mund tjetë shumë negativ. Po jo që janë dalën dikush me leqë që ta sjellë diken në studio televizive për me bo show me atë person, edhe ai që e sjellë ato, ai e din që është ti show, pa ai që e shë nuk e din. Kjo është krejt një tem tjetër, e që po më pëlqej ka shumë me qenë prap ju dytë për klikimet dhe çfarë prodhon për të shikuar dhe çfarë prodhon për të më shikuar pak më pak. Mirë që s'pi përzim rolet, ajde. Nuk pëj përzim rolet. Në psikolog, doktorisha me qenë avokate dhe i shkonë për shkonë vija të kuqe. Okej, duat ndalim i pak të kur jemi tek idhuj dhe tek persona që idealizojmë. Aktualiteti përfshin reality show, sidomos Big Brother momentalisht, fenomene din tjenë, sidomos rasti i fituesit të vitit të kaluam, Luis Ailey, në cilin kemi parë një dashuri dhe një idolizim shumë të madhë deri në një pikë shumë interesante. Si e spjegon doktoresh një yjet, po themi, të reality show-ve të ndryshëm që tregojnë jetën brenda 24 orëve dhe kur dalin jashtë pastaj mirën si shembuj, dëshirojnë të bëhen si ata, të sillen si ata. Janë personazhe që ekspozohen 24/7 në 360 shkallë të jetës vetë dhe të personalitetit vetë brenda një emisioni ku gjithë kanë qasje dhe mundën me e pa. Njerëzit prej jashtë, sidomos ata që kanë kohë, e analizojnë sjelljen, e identifikojnë veten, e gjejnë veten ku i kanë pikte dëptat vetat dhe kanë përmbushën të i pa pikte fortat të tjetrit. Do më thonë, çdo kush nga shtëpia e gjen veten tek një personazh që është brenda atij realiteti. Futet në imagjinat, krijohet një lidhje direkte me personin. Për shembull, çka ka qenë shumë interesante, Luiz dhe kom pa gratë moshave të shtyme që e kanë dashur pafund, e kanë idealizuar si djalin e tyre, që na herë gati gati e kanë idealizuar si djal. Ka pasur të tilla. Mos janë hoqë, çati mira puna. Çati është ka qenë via kuqe, po duhet të kjo. Nuk e di, nashta ka. E kam po dhe ndryshe, po që disa zonja cilat edhe në shfaqin media, kështu, të pak në kështu jënë... Median tonë, saksë. Jënë dollë, kështu që a i ka qenë një imazh i cili ka të regu forcen, ka të regu se është i ofë mu balafaqu, në herë njëtën e përdyqme të gjithë dhe kemi vështirë me u balafaqu me persona toksik, me njerës që tentojnë me të mujtë format të ndryshme. Kurse a i ka qenë aqë i forcë, a ju ka bo balë të gjithë atyne dhe më funde fitoj garën, kështë që atë forcën e ti, sa ka mujtë unë me pa për i konditem edhe me analizu pak, më duke që njerëzit në herë dhe në formë të pavedish me arsua pse kanë pëlqyshëm, ka qenë pikrish kjo forca që a e ka shpoqe dhe ka qenë i pandalshëm, mande ato posterat luani, ato emrimet, dhe më thani, ka pasur edhe në përvendet ndryshme të Kosovës postera, posterat e ti të deri në të pikë ka arritur base simpatia. U organizu protesta, do më thonë, me të vërtet ishte fenomen, gjitha ndej, ndëgjojshe njerëz në institucione shëndetësore, të folë për Luizin, mjek që atë mblidhët e mëngjezit, atë mblidhët e mëngjezit i përfundojshin me një biset nga Big Brother. Po politikana kanë folë për Luizin? Nuk di, unë si kom di. Nuk e keni. Jo, jo. Se komenton jo, reality show të base dhe varet. A e më përmen, e? Shikur shmarin e madhe. Varet kush është atë. Unë besoj që themi kështu një trendi cili ka qenë shtete tjera, pastaj ka qenë Shqipëri që duke që ka personalitete pak më ndryshe, këtu është që disa vite, edhe televizionet e kanë atë çështjen fillestar, çështjen primare, e kanë lekun. Edhe për atë arsye organizohen ato që është çështje parave, se ka reklama shumë të forta, shumë të mëdha, edhe pastaj krijt varet kush është atë. Se aty veç mi pa të ushohet, u përlohet, nuk po më duket bash që është okej, po ka njerë që kanë kohë tepërt, edhe në vend mu marrë me jetën e vetë, merën me jetën e aty në protagonistave që janë në Big Brother. Shtu që krejtë varsisht kush qëfar dënë me pa. Dhe të ki pati përsham unë para dëtë ditëve, që i thojnë ato prime i ka qenë i Big Brother edhe shkova dikun me marrë dishka, shtu për ushqim tha, tha vla, krejtë kanë shku e këshirë televizorin, unë e se kisha i dinë, me që isha ditë dëtë prime, dhe të i Big Brother. Po duke që është një trend i cili ka arsyën e veta, pëse është ashtu, e pastaj protagonistat e bojnë dhe të të shikushmërin apo jo, dieta ja. Po, sa bëjnë personajët publike, në base dhe figurat politike, në base figurat edhe estrades, pastaj edhe tretve sociale, shpërlarit trurit e këtë rindë? Sa mundohen që të manipulojnë me masën dhe të arinë sa më shumë audiencë? Po, e kanë ndorë realisht edhe nëse kanë tendenca dhe mundë me arritë shumë letë se po flasim sidomos për moshën e re. E re, po, që janë në ndërtim e sipër. Po,
edhe produksioni, për shembull Big Brother, ka mujt me përfitu ma shumë për mes organizimit loja, nashta ju për mes ndërhyrjes direkte, tu i tregu qka duhet me bo, po për mes organizimit lojave dhe për mes krejt asaj qka bot nga ona e produksionit, është përdorë shumë shpesh për shumë mesaje, për me mishti njerëzit me qenë ma dhem, për mishti me kajt në momente caktume, për me marrë ma shumë vota për një personaj, për mes përdorimit të dhimbje se e kanë poqe, viktimizimit, për shambull... Kanë që shqiptarët më viktimizume pa lëmë në vojtje. Në aspekt, diqyrë se di. Nuk e... Kanë që sukur me thonë, nuk e jenë matë pëlqyshëm, nësë jenë kushtimesh për thamë të viktimizume dhe kuptimin që kërë njëri mira, pëse qa pibojnë. Dhe të të është pëllëj simpatije. Në ndërri pasë edhe politikanë që kanë inskenu në sulme nda i tyre, kjenë se kanë dodhur, cilat nuk kanë dodhur, pas taj tentimin, dhe të tentime të mëstemi marant vrasive tyne, pas taj është një situatë shumë randë, dhe të që ata në prizmin e mentalitetit popullit tonë, po përse edhe tjerë të reagojnë, që gjithmonë masa është ka viktima, ka ta që dhe të të nuk i leon rahat, janë ma dëpë. Edhe është një situatë tjilë, po doktorisha që përthatë, do shta e në programe televizive dhe në show të mdhaja, politikanë të mujnë me shrydzu në kuptimin dhe të të nëse ata e përqojnë një energji që të japin përkrahja ata që janë faktikisht janë në cemi kështu brenda ti emisioni. Unë nuk kam një që dikush e ka përmen emnin dhe dikuj, po është e lejume me bisedu dhe për qështje politike dhe për tira. Po, pasaj dhe impakti i madhë ka bërë që dhe shumë ftyra publike të bënë pjesë dhe politikës. Normal. Se është përmen dhe përshamë dhe nëse Luizi do të bëjë pjesë politikës. Kishë me i fitu, kishë me marë shumë vërë. E dhaj e ka përdojë viktimizimin, e dhaj i kryesh kur ka fillu me marë. Jo, nuk e di, unë vetëm po flasë pëse është diskutuar shumë nëse do tjetë pjesë. Kur ka fillu me marë simpatin, Luizi, kur ka thonë që është disëmur prej kancerit, dhe më thonë, e dhaj e ka luajtur një rol të viktimës për me marë audiencë. Po dhe si ju dhime, se cilë. Ma pak rëndësi pat, a kjaj me kancer, a s'ke, ma tje u gëzumë, a ruaj, a teoritë të përshme. Shpënë politikanë të kanë veç, këta që jenë pushtet, të kanë veç një punë, dhe thëtë, që me metë pushtet. E na, kur kemi politikanë që jenë për shtetin, e jo për pushtetin që aja është mirë, ndërsa të tjirë, dhe thëtë, mujnë me shfrizu gjithë situatë që sa ma gjartë me metë pushtetin e tyre, po sa që është në Balkanë, mos me folë veç në Kosovë, pushtetin e konsiderojnë si diçka dhe të që dikush ja u ka bërgjë. Pa marë parasysh për qëfar arsye, edhe i sheqi plan programet rralë kush i realizën, momentin që e merë pushtetin, një piesë e madhe harrojnë krejtësisht që kanë folë gjatë fushatës të imi kështu para elektorale, gjatë ditës zgjedhjeve dhe të tjera. Po, qëlimi është krejtësisht i tilë, sa ma tepër pushtet, aq ma shumë e harrojnë faktikisht premtimin që edhe e harrojnë përshkajnë atë. Aty e në për me qeveris për të mirë të përgjeshme, për të mirë të popullit, të shtetit e jo për vetë vetën. Edhe ti gjema për shemull një ashtë, për me vërtetu në këta. Gjeje një politikant, nivellit nalë, që ka qenë do të të udhëhet si Kosovës, i cili nuk ja ka reglu mas pari vetët punën, sepse na e dim qëfare e në konë, aspektin themi financiartë, mirave materiale, e qëfare për e në kur pikrynë mandatet. Pastaj aja farkarika e pushtetit dhe të të pëndikon atë shumë, sa që, mësë me thonë kështu, nuk ka medikament që mund me ndiku dhe të të ma negativisht, apo me thonë ma pozitivisht, vare që shremeraj, se dhe të të karika e pushtetit. Unë diqka është që e pa kuptushme, po kjo në Balkan duke që është regullë, në botën e civilizu me jo. Po mëndën që Balkan është me normalizuar si... Po duke që gjithë e pranojnë, dhe që monë, hajtë bërse ka vjedhë, hajtë që i kanë rejtë punë që aty se që aty o kona, dhe nuk dhe që është duke si një lej, është absurd, dhe si një lej normaliteti, që kur jenë pushtet, normal që ti du të më qiru pak, mu latë tri e rendite, mu vesh pak ma mirë, mu shqy pak ma me regull, edhe ki po që është edhe zbukurohën dhe, dhe ata që se kanë bashkë për një me. A këta tjerë, dhe të që i kanë një milion probleme, dhe që dojnë mi zgjedhë, pak sa ishe që kështu edhe fizikisht ndryshojnë kuptimin që i lëdhë pushteti kërë e kanë për një me, kërë e kanë kështu për ma hi, kërë e kanë aty për sëllimet veta, bëhën kështu do thëtë që thëtë një botë rëndë dhe të bëhën për qefja, edhe kështu dhe që ishe, që shka qenë ma erët, që shëtë tash. Këtë fajt ju ligje i këtë. Jo pa ta ligje t'i bojnë vetë për vetë. Ligje t'i bojnë vetë për vetë. Unë nuk laqa shumë të temë, zotit të më kashë, falem të shumë të pëmë pak më ndryshë, sepse për shumë shumë shpesh në debate pak më të nëzeta. Po kur jam të temë më ndryshë, kur jam qënë që i sal tjetë. Te frontalit të azimi, ja? Me tjetë të krit ndryshë. Më bë